Gjatë një dimri të ftohtë, një familje ndihet ngrohtë dhe e sigurt, kur mbi zjarr ka ç'të gatuajë. Shqiptarët, brez pas brezi kanë pregatitur ushqimet e dimrit, rezistente edhe në mungesë të frigoriferit. Quhen zajre, ose ndryshe, ushqime për një ditë të vështirë. Po. Në çdo krahinë të Shqipërisë gjen familje të cilat përgatisin zahiret për periudhën e dimrit. Një tradicion i cili është ruajtur pavarësisht se në supermarkete gjen prodhime të konservuara në çdo stinë të vitit. Por vitet e fundit, zahiret kanë fituar një tjetër vlerë, pasi ato përgatiten me prodhime bio të zonës në mënyrë artizanale duke ruajtur edhe vlerat e produktit. Kjo i bën të kërkuara nga ata që jetojnë në qytete. Nëse dikur zahiret përgatiteshin për të plotësuar mungesat e tregut, sot konsiderohen ushqime unike, të pakonkurruara nga prodhimet e fabrikave. Për të folur për zahiret, zgjodhëm fshatin Stroc të komunës Dardhës në Pogradec, një fshat ku është e pamundur të mos gjesh familje të cilat në çdo dhomëz kanë zahire të përgatitura nga gratë. Përgatitja e zahireve fillon në muajin gusht, shtator dhe tetor. Ky fshat shpërfill prodhimet në seri të supermarketeve. Ushqimin e muajve të dimrit e pregatisin vetë. Nëse troket në një familje në Strock, zahiret i gjen kudo, në frigorifer, nëpër dollap, në çdo kthinë të shtëpisë. Por ajo që të bën përshtypje është se çdo familje e këtij fshati ka improvizuar dhomëza dhe podrume për ruajtjen e zahireve. Madje, ka edhe familje të cilat shtëpitë e prindërve apo të gjyshërve që nuk i përdorin për banim, i përdorin për të ruajtur zahiret. Këtu ndodhem në një qilar që rëndom e gjen në çdo shpi të këtij fshati. Në këtë qilar shohim domate turshi, speca turshi, komposto të llojeve të ndryshme, madje edhe fruta të thara. Pra, më shumë se një qilar, ky është një mini market ku gjen gjithçka. Neve vejmë trahan, peta, domka, këto vejmë. Të gjitha i bëni? I vejmë të tëra. Ti vetë bën më zajre, apo s'ke? Tashi nusja i bën. Ti ia ke mësuar nuses? I di nusja vetë. Më thuaj një çik çfarë lloj zajresh bëni ju? Po petat e trahan, dromka, kështu bëjmë. Ju themi neve nga fshati dhe. Ju themi. Fshati Stropck ka rreth 350 familje. Në çdo shtëpi, tymi nga oxhakët nuk shuhet asnjë moment. Kjo pasi pastërmaja është zajreja e fundit që po pregatisin. E marrim këtë lopën e blejmë dhe e ushqejmë 3-4 muaj për ta majmur. Dhe vjen koha e dimrit, e kemi për ta therur. Më shumë e kemi për të vuajtur, jo për të ngrënë. Pse për të vuajtur? Për të vuajtur do ngrënë, do pirë vera, do Nëse në fshatra të tjerë mishi kriposet dhe thahet natyralisht, në Stropck mishi thahet mbi zjarr. Pastërmaja e zonës tonë ka të veçantë sepse neve e thajmë dhe lëngun e. mishit e heqim vetëm me sill me me dru, me zjarr. Kjo rron sa të duash, e gjithë beharit. Po u tha, shtrihet nëpër thesa që të ajroset, mbahet, nuk mbahet në frigorifer, rri në ambiente të freskëta. Neve kemi vende domethënë në shtëpi që vende të freskëta që e mbajmë. Në dhomën ku thahet pastërmaja, zjarri rri ndezur ditë e natë përgjatë 3 muajve të dimrit. Në 5 kg mish merret 1 kg pastërma. Idajet Shkullaku, shtëpinë e prindërve e ka kthyer në një magazinë, vetëm për të ruajtur zajret. Neve kemi dy shtëpia. Një shtëpi e kemi andej që banojmë, këtë shtëpinë e kemi vetëm për zajret. Që kemi turshitë, kemi pastërmanë që e thajmë, edhe mbajmë edhe prodhimet që bëjmë mollët, domatet, edhe të gjitha këto i sistemojmë në këtë shtëpi që nuk banojmë me. Ka ndodhur ndonjë vit që ju të mos bëni zajre? Absolutisht asnjëherë, sa mbaj mend unë. Kemi tralla të shpesha që bëjmë trananë, se shkojmë me këto seze në brumë, që rri pastaj e shkojmë, themi ne shosha. Kemi edhe dhomat ku grumbullojmë mollët, si i vjelim nga baca, i marrim këtu. Që i përdorni për komposto. E shtruar e freskët, ja i mbyllim me penxheret që të mos i vjedhi, i konsumojmë vetë. E sa rron kjo molla kështu në këtë gjendje? Rrojnë gjer në korrik, kur del mollë e re. Pastaj në dimër s'bëni asgjë, vetëm i konsumoni. I konsumojmë, vërtitemi dhe për dimri vetëm për të ngrënë pas. Komposto kumble, e kemi pe qershie, pe... Pastaj kemi turshit, speca me uthull, speca me acit i bëjmë të mbushur ato, domate turshi, i shtijem, me hedhim karota, lule lakra, i hedhim në domatet, gjellën e domatet. Kjo është gjellë pe domate, domatet e freskëta në behar, edhe neve i mbejmë, i qërojmë lëkurat, edhe i grim, pastaj i skuqim pak në E i mbushim vazot, e i valojmë vazot. Vetëm domate ka ajo? Vetëm domate, thjesht domate. Shiko, kur bëjmë gjellë tash për dimër ose byreku, nuk bëjmë e blejmë domaten e freskët se është një çik shtrenjtë ajo dhe e përdorim. Kjo çfarë është? Speca me, me uthull, i shtijem dhe nëpër bidona dhe nëpër vazo. Në 10 kile speca, i hedhim 3 kile uthull, Piper të zi, fletë dafine, edhe e valojmë atë ujin me gjithë ato, pastaj i hedhim specat nga pak e nga pak, dhe pastaj si ftohen i shtijem nëpër bidona ose nëpër vazo, në 20 kile domate, hedhim 700 gram krip, 300 gram sheqer, fletë dafine, piper të zi, ujin e valojmë, hedhim, hedhim karota, lule lakra dhe ato sallata turshi. Zajret i gjen të vendosura në çdo dhomë dhe kthinë të shtëpisë. Për këtë familje, nga më të mëdhatë të Stropskës, nuk mjafton vetëm kjo shtëpi për zajret. Edhe në shtëpinë ku banojnë, dollapet i kanë të mbushura me ushqime dimri. Bëjmë zjarrin tashi që të se lehtë na shuhet. Po arrin të përballojnë gjithë ushqimet gjatë dimrit apo blini? Arrin, arrin, nuk blejmë hiç neve. Edhe na mbet të gjenë mars në prill, se bëjmë goxha. Nënë Fetia, më e vjetra e kësaj familje, thotë se nuk ka ndodhur asnjë vit që të mos bëjnë zajre. I kam bërë petat këtu. Ja si bëhen të verdha, ja si si duket verdha. Më të mirat janë këto. Ja edhe këtu peta i kam. Se bëra dy herë. Këtu kam tërhanë e thashtë, që bëjnë të thashtë, ja. Ja fasule, osafe, ja. Ja edhe gjalpët ku e kam. E lajmë, e lajmë, e kripë, edhe e vejmë në prej në pezami. Sa rron ky gjalpi kështu? 2 vjet, 3 vjet, s'prishet hiç kështu. 3 vjet? Ha, 3 vjet. Ta mbash 4, ta mbash, ky s'prishet këtu. Ja, Po, filloi duke u trashur. Se si trashet? Ha. Petka dhe trahanaja janë dy zajret të cilat gatuhen pothuajse çdo ditë në çdo familje në Stropë. Ka dy lloj trahanash. Trahanaja e ëmbël, e cila përgatitet vetëm me qumësht dhe me vezë, dhe trahanaja e thartë e cila përgatitet vetëm me kos. Por gatimi është i njëjtë. Merret një enë me ujë të ftohtë ku bëhet hollimi i trahanasë dhe më pas ajo masë hidhet në një tjetër enë ku është valuar uji dhe përzihet deri në momentin që trashet lëngu. Por si për petkat, ashtu edhe për trahananë, elementi kryesor është gjalpi që i jep shijen. Përveç trahanasë dhe petkave, petaniku është një nga gatimet për të cilat asnjë grua e Stropskës nuk përton ta pregatisë në çdo kohë. Petaniku bëhet me petë të hapura, të cilat piqen mbi sobë dhe më pas shtrohen duke u hedhur fasulet e ziera me gjalpë. Ky është petaniku me fasule, simboli i bollëkut në një familje pogradecare. Por përveç këtij lloj petaniku, kemi edhe petanikun që bëhet me zorrë dhe petanikun me gjalpë. Zajrete e kësaj familjeje, sidomos pastërmaja, kanë marrë famë përtej fshatit Stropck, pasi ato serviren edhe në restorantin e tyre modest të ndodhur në Qafë Plloçë. Çdokush e njeh si restoranti i pastërmasë. Fasulja e gatuar me pastërma serviret në këtë zonë me t'u ftohur moti, që në orën 8 të mëngjesit, çdo klient që vjen këtu, pjatën e preferuar ka pikërisht këtë. Pastërmaja i jep fasules një shije krejt të veçantë dhe zakonisht serviret edhe me një pjatë turshi. Vendosim fasulet në zjarr. Masi vendosim fasulet në zjarr, vendosim i hedhim pastërmanë sipër. Edhe kjo vazhdon 2 orë, 2 orë e gjysmë. Masi merr valë, i shtojmë 3-4 kokrra qepë të ndara më katësh. Në fund të zierjes, Shijohet. Ja gëzuar. Ju lumshin duart i dajt. Zajret janë pasioni i grave të fshatit Stropck, që nuk është zbehur aspak. Nikoqire dhe të papërtuara, ato si dikur gjyshet e tyre, çdo ushqim e pregatisin vetë me prodhimet bio të mbjella në bahçet e shtëpive. Edhe këto janë shumë të mira. Në çdo shishe, kavanoz modest dhe brenda çdo nape të bardhë, është përkushtimi, mundi dhe dashuria e tyre për të mbajtur vatrën ngrohtë dhe me bollëk në muajt e ftohtë të dimrit. Po këtu çfarë ka?